Jemi rikthyer sërish në studio e do të flasim për problemet shëndetësore. Ne i dedikojmë një hapësirë të konsiderueshme për gjatë javës. Sot do të flasim për herë të parë në këtë studio në fakt për veshkat dhe sëmundjet të cilat mund t'i kanosin ato. Është hera e parë në fakt që referohemi një problematike të tillë dhe do të kemi shumë pyetje për të bërë specialistës tonë në studio, doktor Esha, e cila do na japë një informacion të detajuar, kështu që mbi të gjitha ju që keni probleme me veshka, do të mund të merrni një informacion edhe më të vlefshëm. Mirë ju uroj mirëseardhjen dhe kënaqësi zonjës Sarjana Strakosha, e cila është pendë në studio. Të falenderoj shumë për prezencën në studio. Faleminderit. Është hera e parë për ne në fakt që trajtojmë një problem që lidhet me veshkat, shpeshherë sjellin problematika shëndetësore, megjithatë kemi një etje për një informacion të detajuar se sa e rëndësishme është që ne në formë individuale, pa mbritur tek ju specialistë, duhet kemi një kujdes apo jo, sepse veshka shpeshherë janë një problem masiv që dëgjojmë vazhdimisht nga shumë individ. Po. E vërtet është, kam ide që shkak për këtë bisedë u bë dita botërore veshkave, sigurisht është një ditë që zhvillohet një në vit në gjithë botën, thjesht për të sensibilizuar ose për të prezantuar popullatën me problemin kaq të rëndësishëm të sëmundjeve të veshkave. Rëndësi ka që të dim që sëmundjet e veshkave prekin nga studimet e fundit. Në Australi, lexova tani një material, një ndër tre persona është me sëmundje kronike. Nuk është për t'u alarmuar, sepse ti vërtet mund të jesh me sëmundje kronike, po veshka funksionon në rregull. Por kjo është një këmban alarmi në mënyrë që ti kapësh në faza shumë të hershme. Ti paraprish, progresionit të sëmundjes si shkon deri në ato faza që ju e dini, të zhvillohet të sëmundjes, ku i smurim në dializat, po bën transplantin renal. Përsa i përket çka kujdesi duhet kemi ne, në radhë parë mirë është të prezantohet njerëzit me shenjat që kanë sëmundjet e veshkave. Për të kuptuar, si e kuptojnë ne që kemi një problem? Ose të kuptojnë çka funksioni kanë veshkat në organizm, duke kuptuar rolin e veshkave, arrin të kuptosh edhe masat parandaluese. Shkurtimisht, veshkat kanë funksione shumë të rëndësishme në organizëm, sepse në fund fundit, në përmjet tyre filtrohen lëngjet e tepërta që mban trupi, pra gjithë sasit e likideve që ne marim gjatë ditës, dhe pa pasërtit e metabolizmit qelizor. Pra lëndët që trupit nuk i nevojiten më, dali në përmjet urinës. Nga nga tjetër, veshka ka rol të rëndësishme në ruajnë e tensionit, presionit arterial, sepse ruan balanset e kripës dhe të ujtë në organizëm, pikërisht me këtë mekanizëm, që ajo eliminon aq lëngje sa duhet dhe mban aq kripra sa duhet, po përpiqem të flas me gjuhë të thjeshtë. Në mënyrë që të kuptohet edhe nga kuptohet, atë ruajmë të ekuilibrat e tensionit arterial. Nga ana tjetër është dhe organ endokrin, që nuk kupton, prodhon hormone shumë të rëndësishme për organizmin, siç është eritropoetina, që është një hormon që krijon vrazat e kuqe të gjakut, eritrocitet, të domosdoshme këto për të për të qarkulluar pra oksigjenin, për të çuar oksigjenin në gjithë indet e qelizat të organizmit. Pra, eritrocitet rolin e tyre janë transportues të thjeshtë të oksigjenit, i cili është i domosdoshëm, sikurse e dini se pa oksigjen nuk mund të jetojmë, pa diskutim. Pra, pak a shumë e thashë mund për mbledhur sa e rëndësishme është veshka, aq më tepër dhe shëndetin e kockave. Pa ka një bazë në funksionimin pa, e mirë të organizmit tonë. Po, veshka po, pikërisht është shumë e rëndësishme. Atëherë, cilat janë gjërat që ne duhet kemi parasysh? Në radhë parë duhet ketë parasysh që veshka ka është një organ që të vret në heshtje. Pra, i sëmuri nuk arrin të dalloj veten, që është i smur me veshka deri kur sëmundja ka arritur në stade shumë të avancuara. Dhe pikërisht ky është një ndër shkaqet që popullata duhet të sensibilizohen në mënyrë permanente për të evituar këtë rrezik. Cilat mund jenë shenjat dhe pasaj si do ruhemi? Shenjat e veshka. Ka shenja të dukshme? Shenjat fillimisht janë të padukshme. Janë të padukshme dhe kjo është e keqja që ti nuk arrin ta kuptosh që e ke nga veshkat. Por, kur arrin të bëjnë të dukshme, të regon që organi ka umë 90% të funksionë. Edhe ka evoluar sëmundja. Dhe cilat shënjave duhet kemi kujdes? Mirë është për shëmbu shënjat që djenë, një urinim më i shpesh se zakonisht. Ka njërë si ngrije natë, thonë jam ngritë natë, kam urinuar, nuk ju kushtaj rëndësi. Një urinim i shpesh natë, të regon që veshkat, ose strukturat e veshkat, dhe kam filluar një dëmtim të letë. Që i ne me terminologi mjekësoj që të thejmë pjelon e frite, tjera e tjera, dhe ti duhet drejtojsh te mjeku për të theluar në ekzaminime. Ose urinimet e shpeshta, që shkon në tualet, del dhe shkon prap dhe asnjëherë dhe gjithmonë nuk kesh njëjë në urinimit. Kjo është një këndbam alarmi për probleme infekcioze. Nëse kjo zjat për një kohë të gjatë, se ndonë mund të ndodhë dhe a, dhe neglizhohen. Pra, çdo element, çdo fenomen, nuk, ose elementi tjetër kur je i lodhur, kur je i përgjumur, që ke nevojë të flesh shumë gjatë, atëre këto janë shenjat e një anemie, që ti trupi është adaptuar gradualisht, ti nuk e kupton që ke anemi, por në fund fundit, po të arrish të bësh një ekzaminim, një analizë, arrin të kuptosh dhe pastaj thellosh në ekzaminime. Shenjat të tjera të mëtejshme, se janë 10-15 shenja, është tensioni që fillon hipertensioni, e tjera të tjera shenja që janë për faza më të avancuara dhe që ti natyrisht do shkosh te mjeku. Pra duhen ekzaminime te ky specialistët për të kuptuar realisht në çfarë faze ka mbritur problemi. Bravo, kjo është një ndër.
vigjilenca që duhet kemi ose edukacioni që duhet bëjmë popullatës që nuk duhet të neglizhojmë asnjë shenjë kur e shef që përsëritet. Që thash që ose një entitet e syt në mëngjes, të gjithë e neglizhojmë, kemi qenë të lodhur, jemi pa gjumë. Por dhe ajo është një kumban alarmi se tregon që ti ke lëngje më shumë se ç'duhet në trupin tënd, në organizëm. Pra ti duhet t'i të konsultohesh me mjekun për të parë problemin ose shkaqen. Një analizë thjeshtë e urinës, po e quajmë kështu, dallon më një herë problematikën që ne mund të kemi me veshkat? Kjo është shumë e rëndësishme, një ndër ekzaminimet kryesorë që duhet bësh, që rekomandohet dhe për depistim është urina e thjeshtë. Sepse me një analizë urinë të thjeshtë, i arrin të kapësh mjeku, arrin të kapë shumë element. Qoftë një protein në sasi shumë të vogël, është alarm sepse normalisht nuk duhet të jetë. Ose ruazat e kuqe në urinë, shikohet densiteti i urinës, pra ka shumë element të cilat flasin për funksionin e veshkave. Dhe mund të prekemi nga infeksionet e veshkave apo të fshikës urinare që është pasojë e veshkave, besoj. Edhe meshkujt edhe femrat njësoj? Patjetër, njësoj. Të dyja palët kanë njësoj. Femrat mund të jenë më të predispozuar për shkak të anatomisë, por puna është që një infeksion akut është ka një klinik shumë të shprehur dhe ti do të shkosh te mjeku. Të kësaj janë këto infeksionet latente që ti nuk e ndjen, pra ti siç u thash, një urinim më i shpesh se zakonisht, që thua jo ja vë kafes, jo kam pirë shumë ujë etj etj. Këto janë ato këmbanat e alarmit. Një që duhet patjetër të kemi. Këto infeksione që ti nuk e arritur ti detektosh te mjeku, ato arrin dhe shkaktojnë dëmtimin. Scanning në indin renal. Uj është një nga elementet jetik për mirë funksionimin e veshkës, sepse bazohem këtu nga një studim i fundit që unë po shihja edhe në ditën botërore të veshkave. Uj është tepër jetik dhe ndoshta harresa, po, që filloi ditën me gotë ujë. Uji është shumë i rëndësishëm dhe fritet kryesisht që të pish ujin thjesht që ti, duke marrë sasi më të madhe të lëngjeve, bën një washout, po e quaj. Një pastrim të këtyre metabolitëve etj etj. Po kjo mund të flitet për persona që ka një funksion të ruajtur të veshkës dhe të ruash nga dëmtimet e mëtejshme. Në personat të tjerë të cilët kanë kufizim të funksionit të veshkave, pra dëmtim, se duhet me pat kujdes e njerëzit fillojnë pi ujë edhe kur s'duhet, atëherë ti do të kesh shumë kujdes sepse ne kemi të sëmurë që i japim medikamente shkarkuese. Pra që nuk arrin veshka të bëjë rolin që ka. Të eliminoj lëngjet e tepërta dhe detyrohesh ti ta stimulosh me medikamente. Jo vërtet. Në këtë rast duhet jemi vërtet kontrolluar. Uji ka këtë filozofi që mirë është të hidrohemi, pra sepse me anë të ujit në mënyrë i heq po quaj pak më shpejt, eliminon më shpejt gjithë produktet që duhet të eliminoj veshka në mënyrë. Pra e kemi të thjeshtë fare. Të paktën le ta fillojmë nga uji kujdesin apo jo, nga konsumi i tij. Konsumi i ujit po, nuk na kushton gjë asnjë. Pikërisht. Mirë është të evitojmë pastaj pijet alkolike, natyrisht etj etj, siç janë këshillat për gjitha. Studimet e fundit kanë treguar tani që duan pirësit është një ndër faktorët kryesor të riskut të dëmtimit. Sepse të gjithë është çikshu si abstrakte, si ne duani si me të njëjtat mekanizma që dëmton pulmonin, ashtu dëmton edhe vazat e vogla të veshkave. Pra, janë dëmtime vaskulare, të cilat me kalimin e kohës dëmtojnë dhe funksionin e strukturave qelizore. Në jetën e flasim për nivele mikroskopike të dëmtimit. E vërtet, në jetën e përditshme, përse ne mund të shkatrojmë veshkat? Përse mund të lindin sëmundje aty? Shkaktarët që mund të bëjnë ti që? Dakord, jam dëmtojmë veshkat se i trumë të njës për të. Do shka dhe ushimi, ja? Dhe për si dhe ati ndo njerë? Ideja është kjo që jo çdo njeri do smuhet nga veshkat. Sigurisht. Tham, mirë është të evitojmë shkaktarët e ndryshëm që tham të cilët janë të evitushëm. Infeksionet, mjekimin e gabuar, sepse shpeshherë veshkat dëmtohen edhe nga medikamentet antiinflamatorë që quhet popullit që marrin për shumë Voltaren, po themi gjë ose ibuprofen. Nëse e pim në sasi të mëdha dhe për një kohë gjatë dhe ti thua kam ndihmë koke dhe e ke gjetë një zgjidhje ose dhimbje mes. Të gjitha këto influencojnë në dëmtimin e veshkave. Jo në çdo mosh, rëndësi ka, nëse ju e keni parasysh këtë vit, kishim logon veshka dhe mosha. Sidomos moshat e mëdha janë më të prirura për të dëmtime nga këto faktor të jashtëm. Që kanë ndihmë kohës, ka shpin antiinflamator dhe vjen në ditë në spital me funksion të dëmtuar të veshkave. Pra duhet kemi parasysh moshat e reja. Qose keni për moshat e reja, pastaj e kemi thënë që janë dhe sëmundjet e lindura, të cilat nuk arrin ti kapësh që në moshë. Dhe evolojnë me kalimin e viteve derisa ajo dëmton dhe nuk e kupton që në i porsalindur duhet të ekzaminohet sepse janë reflukset. Janë ca sëmundje të lindura, refluksin, qose keni dëgjuar. Po, pa diskutim. Vezikor lateral, që nëse ti nuk e kap prindi, nuk është i kujdesshëm, atëherë ti nuk e ndjen fëmia vazhdon zhvillohet, por automatikisht veshka dëmtohet, se është rikthimi i urinës mbrapsht, është një defekt i valvulës që lidh ureteri me vezikën.
Dhe në të ardhmen ky është një ndër shkaktarët kryesorë që ti ke veshur. Dhe ti si mund ta kuptoj, vetëm duke shkuar tek mjekët apo ka shenja tek mjekët? Shenja nuk ka. Nuk është se ka, e pra, shenja të cilat shenjat mund të shfaqen shumë vonë. Ne kemi raste që na vijnë për ditë që thotë s'kam vujtë ndonjëherë dhe të vjen direkt në dializë. Nisë mund jetë avancuar. Prandaj kjo është, unë them, unë mendoj që edukacioni duhet futet edhe në shkolla. Domethënë siç kemi patë ne dikur, kemi patë në një orë edukat që mësonim jo vizatim, jo qëndisje, mbaj mend konton. Pafundësisht domethënë. Kemi patë një orë të tillë. Mirë është të futet çik edukata shëndetësore. Që do të informonte të gjithë për nga pak, por që do të ndërgjegjësonte më tepër. Po, falë, diçka tjetër sa e ka pe bukur. Tjetër çka mundi dëmtoj grykët. Po marr çik flas. Bajame, ton cilë po bajame. Po i neglizhove, është streptokoku vet që jep dëmtime në veshka, pra në çdo hap, po këto janë gjëra të dukshme. Po pikërisht kjo është filozofia që veshka është organ viktim. Veshka goditet nga shumë elemente. Pra sëmundje të tjera, të cilat pasojat i shfaqin duke dëmtuar veshkën në këtë veshka vet dhe veshka vet shkakton sëmundje të tjera. Pra është zinxhire, është një cirkulus vicios. Dhe rëndësi ka të themi që dhe kjo anemi e lehtë që ti e përballon. Të gjithë po të bëjmë analizë gjaku, gjithë na ka bërë vaki që ndonjëherë jemi pak anemik, marrim ndonjë çikekur etj etj. Atëherë sepse oksigjeni nuk shkon sa duhet në muskulin e zemrës, po marrim një ndër organ që dëmtohet. Atëherë zëmra sforcohet në mënyrë që të arrijë atë debit ose atë flux të gjakut që do të hedh dhe në këtë mund një zemër e sforcuar fillon të dëmtohet. Persona që kanë ngushtime të enëve të gjakut të zemrës nga se po përpiqen të flasë me gjë të thjeshtë. Në formën që edhe publiku ta kuptojë. Ta kuptojë edhe publiku nga kolesteroli, atëherë këto bëjnë edhe atake kardiake. Prandaj thuhet që të smundrët renal, smundjet kardiovaskulare ose mortaliteti kardiovaskular është shumë i lartë. Mund të jetë pasoja më e madhe kjo. Që është një ndër po, është një besoj edhe këto mortaliteti se në fund fundit finalja cila është jetëgjatësia e një pacienti. Pa diskutime e qëllimi. Në fakt problemet që la shfaqen nga veshkat në këtë rast mund të jenë nga më të letat e deri tek më fatale që ju e përmendëm. Cilat janë problemet më të leta, ndoshta fazat e fillimit? Problemet më të leta janë këto që thamë. Pra, të fillosh ta kapërshin në fazat e hershme. Varet nga grup moshat, është tem shumë e gjerë, po po marrim më shumë edhe moshat e riskuara. Sigurisht. Se ka nevojë edhe moshat mbi 60 vjeç të dëgjojnë. Se pak a shumë fëmijët janë në kujdesin e prindërve, do s'do. Pra është mirë gjithmonë i rritur i di më mirë se sa të rinj. Kujdesi duhet të jetë shumë i madh te tensioni. Vërtet veshka shkakton hipertensionin, por një mjekim i rregullt të tensionit arterial në shifrat që të sugjeron mjeku, që ka çdo grup mosh, ajo e mbron veshkën shumë mirë nga dëmtimi. Duhet të pijnë medikamentet në rregull. Ana tjetër është kur janë smur kompleks, smur kompleks në kuptimin, është me diabet, është me hipertension, mund të ketë probleme kardiake, medikamentet që merr. Na vijnë raste që janë iatrogenik, pra të një smur kronik, që ka një teren, që ka një veshë të dëmtuar, mjekimi gabuar e rëndon e çedon dhe mund ta çoj deri në faza fare terminale të bën që të avancoj në vend që ta shëroj në këtë rast. Shpesh njerëzit vënë vetë te farmacia pa marrë këshillën e mjekut, pa i kushtuar rëndësi dhe kjo është shumë fatale ndonjëherë për veshkën. Dhe mjekime antihipertensive, që janë këto enalaprili, po e flas me gjurmë, e emrit medikamentit, shpesh nuk përdoren non-stop. Pra duhet shkosh te mjeku dhe në një moment caktuar në qoftë se funksioni veshkës është helluar, ka rënë, ti duhet ta ndërpresësh atë mjekim, sepse ajo që don akoma më shumë funksion. Prandaj duhet të shkojmë tek specialisti që të shkojë në mënyrë të vazhdueshme avancimin e sëmundjes. Qoftë te mjeku i familjes, qoftë te mjeku i familjes. Ne mund ta dallojë dhe mund të orientoj te specialisti më pas. Në rastet kur themi jemi në gradën e rënd, kur e quajmë në një situatë të tillë? Atëherë janë disa stade të sëmundjes së veshkave nga stadi i parë deri në stadin e 5 ose të 6. Stadi 5 është kur filtracioni glomerular që themi ne ose në gjumë të thjesht mund të them kur sasia që eliminon e likite që eliminon veshka është po thuaj se shumë e ullët. Ne kemi ato terminologjinë tonë, po ky është momenti që ti veshka jote nuk arrin për të kryat funksion që ka. Atëherë çfarë ndodh? Ndodh që ajo nuk eliminon pa pastërtit e metabolizmit qelizor, produktet e metabolizmit qelizor, këto hedhin me qarkullojnë organizëm dhe dëmtojnë dhe organet e tjera. Cila është filozofia? Veshka ka një fat, tani kështu themi të gjithë, sepse para 50 vjetësh nuk ekzistonin, ose ekzistonin në vende shumë zhvilluara është hemodializa. Që në fund fundit është... Kjo është tek ne, veshma. Tani është e ne, sigurisht. Është vesh artificiale. Fati është që ne kemi filluar imbulojmë gjithë nevojat e pacientve me hemodializ, është dhe transplanti renal, që mund t'i ndaj pasaj më vonë, të mirat e të këshiat. Jemi në një fazë tani që vërtet i plotësojmë nevojat, po duhet bëhet një çik infrastruktura më komode për pacientin,
se detyrojnë vinë nga qytetet larta në Tiranë, në Durrës, në Fije, aty ku janë qendrat, dhe kjo është akoma një kosto shumë e lartë familjare. Një mundim për ta, por të paktën ekziston zgjidhja, po të paktën jeton, por të paktën jeton. Para disa vitesh ne kemi qenë shumë të limituar dhe fatkeqësisht ka ishte patur dhe njës kanë në humbur jetën. Humbur jetën për shkak të pamundësisë për të kryer hemodializën. Pra të paktën ekzistojnë qendra në disa qytete të Shqipërisë që mundsohet një gjë e tillë dhe ky është fat. Populata shqiptare është mbulur dhe është fat. Mund të bëhet edhe transplanti siç e tha ty i veshkës. Kjo mund të bëhet kemi parë edhe raste në Shqipëri që janë bërë, kjo mund të jetë dhuruesi familjar ose tjetër. Megjithatë, a mund të jetohet pa veshk? Nuk jetohet. Kështu sepse dëgjohet edhe e bëj këtë pyetje se në popullat përdoret që nuk e ka një veshk, nuk e ka gjysmë tjetër e tjetër. Ndoshta kjo vlen për të sqaruar edhe të publikut. E drejtë se na vin. Veshka është organ çift, quhet organ dhe çift. Pra, po ta shikosh numri është njëjës dhe organi është dy. Çfarë nuk kupton që veshka kur dëmtohen, pra kur arrin që ti shfaqet kjo azotemia apo flas me gjuhë popullore, tregon që janë dëmtuar të dyja veshka. Në rast kur dëmtohet njëra vesh dhe ka raste plot, pra që është dëmtimi njërës vesh, në rast të njëre fluksi që i vogël, që ajo dëmton njërë nasë, refluksi nuk është ka dhe bilateral, po flasë unilaterali. Tani, veshka tjetër merë funksionin dhimës, pra kompensator të veshkës së humbur. Po dhe kjo është një ndërshkaqje që më vonë kjo veshkë që ka këtë funksion kompensator lodhet në kuptimin po e quajnë çik, po flasik me vërtet. Dhe fillon shfaq shonja pra mbas një dekade, mbas dy dekadash. Prandaj gjithmonë këta që janë me një vesh, duhet të kenë shumë kujdes dhe duhet të shkojnë te mjeku shumë në rregull. Në vazhdues se një infeksion ose një gur, një katër etj. Dëmtojnë dhe këtë vesh dhe atëre. Në momentin që fillon azotemia, dihet që janë të dëmtuara të dyja veshkat. Në momentin që njëra vesh kompenson tjetrën, ti nuk ke shenjat e sëmundjes. Pra kjo është filozofia. Por jetohet, pra me një vesh, megjithatë duhet një kujdes shumë i madh. Kur ajo është e shëndetshme, sigurisht. Ajo është e shëndetshme, patjetër, duhet një kujdes shumë më tepër sepse sesa kur ke po e quaj të dyja veshkat funksionante. Dhe së fundmi, doktoreshu, unë doja të konsultoja me ju edhe sëmundjen e gurëve në veshka, që shpesh herë ne e dëgjojmë. Përse krijohen gurët në veshka? Tani kjo është një temë vetë, një temë... Flasim në përgjithësi, përse? Gurët në veshka mund t'jenë faktorët genetik. Pra genetikisht ka pacient që arrin të krijojnë gurë nga shkaqe ndorë. Krijojnë gurë nga shkaqe genetike që ndoshta dhe teorikisht nuk shpjegohen. Bilës janë në veshka, kemi dhe ato gurët për aliform, për aliform në njërë që veshka shtrojt në njërë dhe në, si në gurë në vetë vete, pra. Janë gurë masiv brënda veshkës që depërtojnë në strukturat renale dhe e bëjnë. Po, me gjitha të shkaqet mund t'jene nga më të ndryshme, mënyra e ushqyerjes, një metabolizëm i qregulluar, janë gjitho kriprat e organizmit që nuk krinë ato ekuilibrat që duen, nuk eliminohen nga veshka si duen, se veshka është prapa e kryesorja. Që mban kalciumin ose nxjerr kalciumin dhe kriprat të tjera. Infeksionet janë favorizues. Pra, infeksionet kronike, urinare, favorizojnë krijimin e gurëve, sepse ndryshojnë pashën urinar, ndryshojnë një sër strukturash. Janë struktura që lizohet të dëmtuara, renale, rëndësi ka që gurët, pra ne është kjo pirja ujë, pse? Sepse shpeshe duke pirë shumë ujë, ti arrinë që ke një fluks më të rritur të likideve dhe nuk arrin që këto kristale të precipitojnë, të bashkojnë, të agregojnë dhe krijojnë guri. Se në fund guri krijohet nga kristale të vogla të cilat grumbullohen edhe agregojnë dhe krijojnë. Vërtet. Janë lloje të ndryshme gurësh, po ajo është një temë shumë e gjatë. Që ndoshta edhe mund ta diskutojmë në emisione të tjera. E rëndësishme është që të vizitojmë tek miku i familjes, një djegje urinës apo një problematikë shtuar e shkuarit në tualet për të urinuar, kjo mund të jetë paralajmëruese për sëmundjen e veshkave, më pas më njëherë tek specialisti për të marrë ndihmën e nevojshme. Shumë e rëndësishme. Të falenderoj shumë që ishe me ne në studio. Ju falenderoj gjithë. Ishte kënaqësi vërtet, do të kemi edhe takime të tjera për të thelluar në disa nga problematikat, cilat kërkon një kohë më të zgjeruar për të sqaruar për publikun. E rëndësishme sot kemi bërë një lloj ndërgjegjësimi, për të mos e lënë pas dore kujdesin edhe interesin që duhet kemi ndaj shëndetit tonë. Doktore Sharjana, faleminderit dhe punë të mbarë. Ju falenderoj gjithashtu. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak.